Përshëndetja, unë jam Emira, jemi këtu në librarin Albas në Prishtinë. Desha t'ja rekomandoj disa nga librat më të shitur tek ne për fëmi. Si që janë, Shkëputja e plot, e Major Tomi Vogel, Kthime në tokë dhe Misioni në hënë. Që nga nëntori, kur është zbutuar libre, fëmijet kanë shfaqur interes shumë të madh për këtë libër. Ka nga ata që e kanë blerë të gjithë serinë, por ka nga ata që e kanë blerë vetëm një libër. Po në përgjithësi ka qenë interesi shumë i madh për të gjithë serinë. Ndërsa për moshën më të rritur, ka qenë seria më e shitur Kampi Magjik i Përrollave, vëllimi 1 dhe 2. Sigurisht, për te kuriozitetit dhe interesit të madh për titujt e ri, përsëri të preferuarit mbesin për fëmijët klasikët për të vegjël, prej serisë Një Familje e Papar, si dhe të gjithë personazhet e serisë Mëshuajnë. Ndërsa, për moshat e rritura, interesi më i lartë ka qenë tek librat psikologjik dhe motivus. Ndërsa, interes të lartë ka pasur edhe seria Klasikët Modern për të rritur. Lexuesit kanë filluar të kenë interes të lartë edhe tek metoda më e rrezikshme. Sigurisht, për lexuesit në Prishtinë, vazhdon të mbetet i preferuari libri psikologjik dhe motivus nga Robin Sharma, Manifesti i Heroit të Përditshmërisë.